Në prill të këtij viti, Hysam Vrajolli, inxhinier me përvojë 36 vjeçare në minjera, erdhi në krye të ndërmarrjes Strepça si ushtrues detyre. Mirpo, Vrajolli 7 muaj pas ka dhënë dorëheqje. Mëngjesin e së njëjtës, në kohën kur minatorët ishin në grev duke kërkuar pagën e tetorit, ai njoftoi për këtë vendim, për të cilin thotë se kishte presion. Pagat e punëtorve, ai tregon se u kushtëzuan me dorëheqjen e tij. Pasi që thonë në nuk dhash dorëheqje, ose nuk shkarkoj burdin, ai hëse një si mjera, tha nuk e kini një milionera, për kini një pik një milionera, për kini vetëm një milionera. Pyta ministri në dërku, ministria tha nuk ekzekutuhen parët mrena javës. Punëtorët e ndezion këta dhe kutun si nuk me morri pagat hiq, shku në grevë, edhe unë e kuptuva se pa dhënë dërheqje pagat nuk dalin, unë e dhash dërheqje djeh në mëngjes dhe pagat dalin në ora 4. Ish-kryeshefi vlerëson se gjithë kjo situatë u krijua në mënyrë që në vend të ti qeveria ta sjell dikë që u shkon për shtat interesave të tyre. Trosnia ka qenë evidente, u konë edhe para me dje, ka qenë kualifikim për menazim jëtë mirë edhe pse nuk kemi diskutu për menazim kur, nuk kom pas asë një vrejtje se për këtë menazimit, ku dule ajo për një minutë. Të mangë ka qenë një furë me linësimit edhe e shantajit, por me dhëndërheqje dhe ta kumë bo me shumë knasi, për thamë. 60 vjeqari tregon se kishin një plan për ta shpëtuar Strepçën nga kriza. E kemi rritë prodhimi për 28% dhe kemi zhvogluar shpenzimet për 60%. Bordi për koshëm i kombinatit metalurgjik emroj si ushtrues detyre të krye shefit, inxhinierin e ri Enes Muzaci. Muzaci, para se të vinte në këtë pozit, ishte drejtori hulumtimit në Strepçë. Ai u zgjodh me votë unanime.